Vetëm pak javë më parë, gjykata apelit u shërbente banorve në jug të vendit, por pas mbylljes së saj, të gjitha dosjet janë dërguar në Tiranë. Dosjet e pronave në gjykatën e apelit në Vlorë kanë qenë dominuese në të shkuarën. Për të marrë drejtësi, një qytetar ka pritur deri në 3 dekada, ndërsa sipas avokates Elona Mone, tashmë që dosjet janë dërguar në Tiranë, drejtësia do të vonojë edhe më shumë. Patjetër që pasojat do jenë katastrofike, si në kohë, si në kostos, sepse ne jemi në muajin e parë që kjo gjykatë është transferuar dhe nga burimet tona dimë që janë duke zhvilluar vetëm seanca gjyqësore për masat e arrestit dhe ndonjë çështje penale që i pandehuri është në mas aresti. Pra vetëm çështje emergjente. Mungesa e drejtësisë për një kohë të shpejtë do të sjellë edhe kosto financiare për qytetarët, thot avokati Audeta Aliraj. Që janë super thelluar problematikat. Edhe në lidhje me kohën e zhvillimit, pasi ne kemi pasur çështje në gjykatën e apelit Vlorë, sepse nuk u ka ardhur radha që janë edhe 6 vjet. Imagjino tani në e gjithë Shqipëria kur do t'i vi radha Vlorës. Por jo vetëm kaq, edhe puna e avokatëve tashmë është e përkeqësuar. I shton vështirësitë në të gjitha anët e në punën tonë si avokat, sepse një qytetar i bie më thjesht, ndoshta në thonjza, si që thatë ju, që të marri një avokat në Tiranë. Vlora në pak muaj pritet të humbasë edhe gjykatën administrative, duke krijuar edhe më shumë probleme për qytetarët.